Në kru ishë arrestuar një shtetas në kërkim nërkëmtar, i dënuar me 6 vite e 3 muaj burg nga drejtsie italiane. Forcët operacionale të rritërisë vendore të policisë dursit, Në bashkëpunim e efektive të Komisariatit e Policisë Kryes, kanë ndaluar një shtetas speciallim qëllim ekstradimit rritit alis, i dënuar për disa vepra penale. Lidur me këtë operacion, policia ka bërë me dijes është ndaluar a shteta si Flamur Korriku, 50 vjeqë banuës të Tiranë. Policia ka konfirmuar se Korriku është kapur në fushkruj, pas i shë shpadhu në kërkim nërkomtar nga dresie italiane i dënuar me 6 vite e 3 muaj burg për veprat penale, kërimi të organizatës kriminale, shfryzim prostitucioni, trafik femrash, kërimi kundur fëmive dhe falsifikim dokumentash të parashikuar në legislacionin penal italian. Materiali di kalun për urisë rrët e gjithësor të krujës për veprime të mëtejshme.